Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka zhvilluar një takim elektoral me banorët e Kamzës. Gjatë fjalës së tij ai u shpreh se vota për Partinë Republikane duhet të jetë edhe vota për kandidatin Bashk Fitojmë Arjan Hoxha. Në fjalën e tij, Mediu vlerësoi banorët e Kamzës që kanë mbështetur të djathtën. Mediu ndër të tjera i bëri thirrje banorëve se ka ardhur koha që duhet të jenë në ballë të qendresës, në krah të Partisë Republikane për të fituar në datën 14 maj.